29 euro për ton. Kjo është pagesa që Bashkia e Durrësit kryen për depozitimin e mbetjeve urbane pran inceneratorit të Tiranës, miliona lek që shkojnë për menaxhimin e mbetjeve. 18 presje 3 milion lek janë depozituar vetëm për dhjetorin e vitit 2023 nga Bashkia e Durrësit për inceneratorin e Tiranës. Një skenari detajuar i cili kaloi disa faza, duke kulmuar me shpalljen e emergjencës mjedisore që zgjidhjen e imponuar e gjeti në dërgimin e mbetjeve në inceneratorin e Tiranës. Në korrik të vitit 2018, Këshilli Bashkiak i Durrësit i urdhëruar shpalli emergjencën mjedisore me justifikimin se nuk kishte se ku ti depoziton të mbetjet. Në janar të vitit 2020, Kryeministri Edi Rama kaloi në Këshillin Kombëtar të Territorit shëndrimin e vendit të hedhjes së mbeturinave të qytetit në Porto Romano në një ekopark. Mbyllja e këtij vendi depozitimi, pa gjetur një tjetër sipërfaqe të përcaktuar, krijoi një situatë kaotike, e cila i hapi rrugën në shkrimin të kontratës midis Bashkisë së Qytetit Bregdetar dhe Inceneratorit të Tiranës. Kjo u reflektua edhe me rritjen e shpenzimeve për mbrojtjen e mjedisit. 63% e buxhetit për mbetjet. Kontrata është nënshkruar nga kryebashkiakja aktuale, një kontratë që në krye të herës është shoqëruar me pikpyetje dhe problematika. Nga ana tjetër, Bashkia e Qytetit Bregdetar përbën një rast të veçantë, pasi mbi gjysmën e të ardhurave që ajo mbledh vetë e shpenzon vetëm për një zë, për mbrojtjen e mjedisit, kryesisht për mbetjet. Durrësi gjeneron çdo ditë rreth 200 ton mbetje ose rreth 70.000 ton në vit. Ndërkohë që sipas kontrollit të lartë të shtetit, sasia e dërguar pranë inceneratorit të Tiranës nuk peshohet, duke marrë të mirëqen faturat e inceneratorit, megjithëse bëhet fjalë për taksat e qytetarëve dursak. Ndërkaq, projekt buxheti i Bashkisë Durrës parashikon që edhe në harkun kohor 2023-2025, autoriteti vendor do të shpenzojë nga 930 deri në 960 milion lek në vit për mbrojtjen e mjedisit, pra për mbetjet.